Për shëndetje koleg, sot do të mundohemi të sfjegojmë aplikacionin e shkollës tonë i cili na mundëson lehtësim gjatë përpilimit të raporteve të 3 mujoreve dhe fund viteve. Do të shohim në detaje se çfarë përmban dhe çfarë na mundëson ky aplikacion. Për paqasje të aplikacionit do të duhet që ju në vepruesërin tuaj, Google Chrome, Mozilla Firefox ose Opera, varësisht cilin e përdorni më tepër, me thonë do duhet shkoni këtu të emri i faqes, ose të URL, si që juan ne, edhe të shënoni report, edhe ta smadhoj pak këtë pjesën këtu, me thonë e kemi report në stain.edu.mk, shtypim enter dhe do të na paraqitet faqja të cilën e shifni vetë. Do me thonë kjo është faqja për të paqasje në aplikacionin e shkollës. Se cili profesor ka username dhe password, username-i është emaili i tij zyrtar i shkollës të cilin e përdorim. Ja shembull, unë përdori emailin zyrtar të shkollës, edhe do të shkruaj na ima bazjet në stain.edu.mk dhe passwordin se cili profesor fillimisht e ka 1, 2, 3, 4, 5, 6, do me thëmë prej 1 deri në 6, edhe do duhet të shtypim login. Në momentin që ne shtypim login, do me thëmë na paraqitet pjesa kryesore ose paneli, ose edhe në gjuhën angleze kemi dashboard. Qëfar kemi këtu? Do të shofim se kemi pjesën në anën e majtë, pjesën qendrore dhe në anën e djathtë. Kemi numrin e nxënësve në klasën tonë, e shofim se unë jam kryesor klasit e para 8, juve do t'ju dalë klasa juaj adekuate në të cilën ju jeni kryesor klasit, sepse nga administratorët e shkollës janë regjistruar nxënësit, janë regjistruar profesorët, lëndët, edhe kujdestarët e klasëve. Se cili profesor është i caktuar kujdestar në klasën përkatëse. Te unë do të dalë para te, te ju do të dalë klasa përkatëse. Në pikat të shkurtra, do të shofim edhe në të ardhme ndoshta edhe ju do të shifni në detaj se çfarë përmban ky aplikacion, edhe çfarë do të keni paqartësi, nëse do të keni ndonjë vështirësi ose ndonjë kërkesë, ndonjë sugjerim, ndonjë vërejtje, të gjitha këto do me thonë mund t'i parashtroni tek ne, që në të ardhme ta kemi sa më perfekte dhe sa më të lehtë punën në aplikacionin për përpilimin e orareve, përpilimin faktikisht të raporteve të tremujoreve të cilat i përdorim ose i raportojmë në këshillët e klasave. Fillimisht do të ndalem në pjesën e userit, këtu kemi mundësin, do me thonë, të redaktojmë profilin, ndryshojmë fjalkalimin dhe dalim, do të dalim në fund, kur do të duhet të shkyqemi nga program. Ajë të shofim qëfar në mundëson të redaktoj profilin, këtu i kemi emrin, e-mailin, këto dy janë fushat blokuara, shifni, sepse janë të regjistruara nga administratori, ju mund të ngarkoni një fotografi të uajnë personale, të zgjidhni gjuhën, sepse ne e kemi përkthyer edhe në gjuhën maqedonase, edhe jemi në përpilim të, ose në përkthim të gjuhës turke. Edhe më sandej, nëse do të duham edhe faktikisht fjalkalimin të ndryshojmë, këtu do të shkruajmë fjalkalimin të cilin e kemi aktual, të me thëmë për 1 deri në 6, kurse këtu do të duhet i shtojmë fjalkalimet e reja. Ju si gjëroj që njëherë fillimisht të ndrojmë fjalkalimin, pasi që shto profesori ka fjalkalimin tuaj dhe të mund të ketë qasje të klasa juaj që të ndryshoj ose të ju bëjnë ndonjë problem në klasën ose në raportet të cilat do duhet të ruani dhe t'i keni personale për ju. Kësa i përket kësaj pjesë nuk është shumë e komplikuar, ne do të shkojmë në pjesën kryesore këtu që kemi te klasa përkatëse, shembull te para te. Do të shifni këtu, më thonë e keni listën e nxënësve, plotëso raportin edhe raportin e klasës për ta printuar, këtë do të jetë më thonë. Para në ndalim te lista e nxënësve të shohim këtu. Këtu shifni se janë të regjistruar të gjithë nxënësit e klasës, të cilën ju jeni kujdestar, këtu janë nxënësit e klasës tim, ne ju kemi bërë edhe një ID ose numër identifikimi, që në të ardhme ndoshta do ta zmadhojmë projektin. Edhe shifni këtu janë të shënuar emrat e nxënësve, disa adresa, ju do duhet i përditësoni adresat, sepse adresat administratorit i kanë marrë prej ditareve dhe adresat nuk kanë qenë. Do të na duan adresat për në të ardhme për të bërë raportet të ndryshme, si dhe raportet për udhëtimet me të cilat i paguan, domethënë udhëtimin të cilën i paguan Ministria e Arsimit.
Këtu e shifni se rënditjen e kemi me numrin e ditarit mund ta ndryshojmë. Shifni këtu unë i kam numrat të regjistruar me numrat e identifikimit edhe këtu që është kjo, më thonë ja si është e regjistruar. Nëse do më thonë Nikola Shtein, viti 2000, është 2020, e para, 01 do të thotë viti parë, 08 do të thotë është e para 8, edhe 02 do të thotë numri i ditarit ka qenë 02. Këtu i kam të ngatruar qëllimisht që të mund të cembull të shofim se si do të rënditen nxënësit nëse u androjmë numrat e ditarit. Shembull, kjo është numër 1, kjo është numër 10. Do duhet domethënë këtu të kemi 1, këtu të kemi 10, këtu të kemi 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, dhe këtë kemi numër 2. Do të shkojmë në fund edhe të dhuam ruaj ndryshimet. Shifni tani, do me thonë Aida duhet numër 1 edhe ka edin numër 1 këtu e shifni. Do me thonë e bëri rënditje në basë. Nëse ju i keni të rënditur gabimisht, do duhet në këtë formë të i rëndisni në nxënësit fillimisht. Para se të shkojmë te plotësimi i raportit, shohim se çfarë janë këto opsionet në fund. Sepse këtu i duhet edhe emailat e nxënësve, mirë po në të ardhme, në ndonjë të ardhme të afërt ose më të largët, do i kemi edhe emailat e nxënësve, edhe të shohim se do të mund të komunikojmë prej këtu edhe me nxënësit. Çfarë janë opsionet të cilat na mundsojnë për nxënësit? E kemi profilin edhe kemi fletën evidentuese. Do të shkojmë fillimisht te profili, ta shohim për çdo nxënës e kemi profilin e tij, edhe këtu kemi informacione bazike. Më thonë numri i ditarit, është numri emri, klasa në cilën klasë është, gjininë e kemi sepse raportet më sëndet do të nadalin edhe për gjinisë, ditë lindjen, vend lindjen, shtetsin e kemi, kompësin sepse na duhen sa shqiptar, sa maqedonas, sa turk, edhe është nxënës i rregullt sepse ne më sëndet do të mund të jandrojmë edhe faktikisht duhet ta paraqitni nëse në një nxënës përjashtohet ose lëshon mësimin do duhet paraqitni në atë administratori i cili do të duhet nxënësin ta po e ta regjistroj si nxënës më jo të rregullt, praktikisht nxënës i cili është larguar nga procesi mësimor për xhipsilon arsye. Çfarë mund bëjmë këtu? Do vetëm mund të ndryshojmë të dhënat e nxënësit, mirë po çfarë kemi mundësi të ndryshojmë emrin e prindit, të dhënat tjera nuk mund të ndryshojmë, emailin mund ta shtojmë prindërit, ditë lindjen, gjinin, adresën që ju thashë se duhet ju vetë ta përditësoni ose ta ndryshoni, edhe numër telefoni ose e-mail, edhe do të bëjmë ruaj ose redaktojmë nxënësin ndryshoj. Te tabi dytë kemi informacione për prindin, emrin e prindit, mirë po nuk kemi asgjë tjetër, do të thonë nuk kemi as e-mail, asgjë. A faktikisht do të na duhet e-mailin e të ardhmes sepse ne mund t'i dërgojmë për shembull vërejtjet që ja shifni këtu, do të thonë ne mund të shtojmë një informacion çfarë kur do t'i japim dhe një vërejtje nxënësit. Ja mundim kemi lloje të ndryshme të informacioneve. Shembull një vërejtje me shkrim, e japim një sqarim për arsye kjo, shembull është kjo, me datën, shembull këtu është gusht, jo gusht, 9 vjetor, dhe e bëjmë me 15 vjetor, edhe shto informacion. Tani e shifni, shkojmë të vërejtjet, shofim se kemi vërejtjen, çfarë vërejtje. Printojmë, mundim të printojmë vërejtjen tonë, automatikisht do të na dalin, domethënë të dhënat të cilat të duhet, pak të mundim të bëjmë print kësaj, që shumë më lehtë vërejtjen do mund të printojmë dhe të shohim. Me shtypjen e këtij butonit, ne do t'ja dërgojmë, nëse e kishim të printi email adresën, do t'i dërgohet direkt në email vërejtja të cilën ne shënojmë, domethënë titullin vërejtje, çfarë shkrimi për çfarë ishte, për sqarimi, në cilën datë, do të thonë, në këtë formë do të mundim shumë lehtë, sepse duhet ne në të ardhmen të kemi edhe dosje se i kemi dërguar të dhëna prindit për vërejtje, për thyrje të sjelljes e kështu me radhë. Kjo ishte sa i përket pjesës të profilit të nxënësit. Kurse kemi të nxënësit, e kishim edhe pjesën tjetër, të cilën mund ta shpjegojmë tani, mirë po, hajde ta shpjegojmë tani. Fleta evidentuese, e dim se ne pas çdo pas çdo 3 mujori, do të kemi mbledhje prindore, edhe mbledhje prindore do duhet që prindve të japim fletat evidentuese, ato do duhet i nënshkruajnë se i kanë pranuar notat, faktikisht i kanë verifikuar notat të cilat i kanë marrë në 3 mujore. Çfarë kemi këtu? E shifni, do me thonë, bëhet fjalë për
ai darëgje pinëson se edhe këtu kemi mundësin printojmë faqen e parë, printojmë masa ndi 3 mujorin e parë, gjysëm vjetorin, 3 mujorin e dytë edhe fund vitin. Unë kam të plëcuar vetëm 3 mujorin e parë dhe për ato vetëm këtu kam nota, këtu nuk kam nota. Shifni këtu del mesatarja edhe asa ka të doptat. Fillimisht do të duhet herën e parë që printojmë, do të duhet të printojmë faqen e parë. A shifni se mundësia për të printuar faqen e parë do të duhet fillimisht ne të regulojmë disa opcione tek printimi. Këtu nuk do të duhet të lëmë portret, por të duhet të bëjmë landscape, edhe kemi mundësin këtu që të zmadhojmë, të zvoglojmë, scale është madhësia e fletës se si do të duket. Shifni unë kërë bëna landscape, del komplet fleta, dalin të dhëna direkt meren nga baza, Aida Recepi, të para 8, viti shkollor 2020-21, ku e star klase, në dhe thamë del, në mënyrë automatike të ju do të dalë kuj star klase, do të tilni ju, do të dalë klasa, emri në zansit e kështu. Edhe, qëfar bëjmë ne, do duhet i bëjmë print, që ta printojmë njëherë faqen e parë. E këthejmë fletën në faqen tjetër, edhe ne shkojmë të, faktikisht të tremujori parë. Qëfar kemi këtu? Edhe këtu, me thonë dhe në dalë opcioni për të printuar. Shofim se kemi landscape, e shifni herën e parë dalin raporti suksesit dhe sjelljes, emri i nxënësit, drejtimi, lloji i arsimit, cila paralele është, lëndat do të na dalin, mirë po këtu do të duhet ta zvoglojmë pak madhësinë që të mund komplet të dalë fleta, edhe çfarë duhet të mbani mend, duhet mbani mend se sa ka qenë madhësia herën e parë që të mund të pasande kur ta shtinit njëtën flet për ta printuar sërish, pasi që në gjysëm vjetor prap të e fleta njëjtë, sepse këtu e kemi në shkrimin e printit, dhe duhet që dalin këtë shtek, dalin notat e gjysëm vjetorit, pasande në këtë shtek të dalin notat e të njëta flet, natin dalin notat e tre mujorit tret, edhe të fund vitit. E printojmë këtë, edhe faktikisht e shifni se do ta kemi shumë më të lehtë për ta mbajtë evidencën e fletës evidentuese të cilat vetë se jemi të obliguar si kujestar klasi. Shifni çfarë ndodhen në gjysmën vjetor nëse ne plotësojmë gjysmën vjetore. Me thënë këtu nuk kam nota, mirë po shikoni të dalë vetëm shtegu i gjysmën vjetorit. Më herët të dhëna tjera i kemi këtu të printuara nga fleta, i kemi vendosur fletën të cilën e printuam herën e kaluar në 3 mujorin e 3, edhe këtu do të na dalin notat, pasi që s'kemi të regjistruara nota, nuk del asgjë, mirë po nëse do të kishim të regjistruar nota, do të na dilshin notat të gjitha në këtë formë. Do të thonë, në këtë formë shumë lehtë do ta kemi që pasi që të shënojmë ne faktikisht te raporti i notave, që ja do të shkoj tani unë të plotësoj raportin e notave, do të tregoj se notat e shembull 3 mujorit parë e kemi këtu, e kemi këshillin e paralelve, 3 mujori parë gjysmë vjetorit, 3 mujori tretë dhe fund viti, e zgjedhim 3 mujorin e parë, këto i kam të plotësuar, do të shifni se do të dalin, do duhet ta zgjedhim klasën këtu, nëse jemi kujestar klase në 2 klasa, do të na paraqiten 2 klasa, për atë arsye kemi lënë hapësirën që ta zgjedhim klasën, edhe shtypim butonin menaxhon notat. Në momentin që shtypim butonin menaxhon notat, shikoni, do vallë dalin, domethënë notat e 3 mujorit parë, edhe çfarë kemi. Unë pasi që i kam shënu, i thasht më herët notat e tre mujorit parë, i kam shënu gjitha, edhe i kam bënë fund ruaj ndryshimet. Shqipni, më thonë janë të gjithë notat ne duhet i plëtsojmë, i kemi landat në altë, gjuhë Shqipe, gjuhë Maqedon me gjuhë Angleze, histori, informatik, faktikisht landat janë të shënuar nga administratorët, ju vetëm të thonë se janë të shënuar nga administratorët, ju të duhet vetëm një punë vogël të poni të shënoni notat dhe të shtypni butonin ruaj ndryshimet. Pasi që kemi shtypur butonin ruaj ndryshimit, ose si doni, do të shkojmë me tonë të shënojmë për gjysëm vjetor. Hajde të shkojmë në gjysëm vjetor, të marrim një shembull, edhe pse është zbrazët, të marrim një shembull të thjesht, që të shifni se si do të funksionoj nëse ne zgjedhim shembull për gjysëm vjetor. Ja, notat për gjysëm vjetorin, unë e kam të zbrazët, edhe pse ende nuk është gjysëm vjetori, të marrim një shembull thjesht, vendosim notat mi raport këqia, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 2 të dopta të i vendosim, 3, 3, 3, 3, mesatare dhe ruaj ndryshimet.
Sie würde mir sagen, geht vor, dann wird sie durch immer dort ruhen. Wir können dort ruhen, wird ein paar Sonsene Paar passieren, und nur ein Plätzowa, die ist bei Plätzowa, wird ein paar Sonsene Paar. Wir sind nicht dort durch, dann plötzlich. Ja, 3-4 PS, 3-4 PS, 3-4 PS, die Top, die wollen wir sehen, und wir drehen sich durch, und wir sagen, und ruhen, ich komme zu drehen, wir ein paar, ich hoffe, sie kommen in der Tiere, aber ein Gott, die ist, dass die kennen, die ruhen, oder? Përte gjithë këshillet e paraleleve të cilat organizohen nga ana e shkollës. Çfarë si do të mund t'i printojmë? Kjo ishte premtuar i parë. Mirë, këtu do nuk do të ndalemi më, do të shkojmë te printimi i këtyre që i kemi shënuar faktikisht. Këtë pjesë do t'i shënojmë notat, kurse për t'i printuar do të shkojmë te raporti i klasës. Te raporti i klasës do të shifni se do duhet të zgjedhim klasën, do duhet të zgjedhim këshili edhe të shikojmë. Këtu nuk do të mund të ndryshojmë. Këtu vetëm do të mund të shikojmë dhe të printojmë faktikisht raportet e detajuara. Do të shifni se kemi faqen e parë edhe kemi faqen e dytë. Kjo është dukja se si kemi kishim regjistruar notat. Shikoni ku kemi notë të dobët, do të dale edhe nota mesatare të të logaritet, që të mund të logariti mesatare në klasës mirë, po do të dale me të jezuar. Shifni ku kemi notat dobta, edhe këtu në fund i kemi dy opcione. Opcioni i parë është printo faqen e parë, ku do të printohet këtë që e pam ne tani. Ta shifni, do të dalë në mënyrë automatike që do të mund ju ta printoni mirë, po do të duhet këtu keni edhe mundësin, këtu e kam landscape, sepse më herët printerin e vora që landscape të printoj, ja portret, si do të printohet. Mirë, po këtu lartë e keni datën. Datën mund të ndryshoni. Shembull, ne do të kemi këshillin me 30, ose 31 dhjetor. Shkojmë print prej opcionit me tastin e djathtë edhe print, ose mund të shkojmë edhe lartë edhe kemi opcionin print. Edhe të shifni këtu, do të na regjistroj, ja, datën e kemi. Tas më dhëmë pak që të shifni. Këtu e kemi datën 31. Pika në me thonë, pasqyra suksesit të nëzën vitin shkollor 2020-2021, tre mujori parë është këshili, kujestar klase e ka zgjedh në mënyrë automatike, sa me shku i sajfë e mra janë, cila klasa, sa nëzënës komplet kemi, edhe në fund, qëfar kemi, në fund kemi mesatare, me thonë, i kemi total, pasi që nuk kemi pas mungesa, tre mujori në parë, nuk kemi mungesa, mirë po kërdo të shënë mungesa, të ti kemi edhe mungesat në fund, këtu i kemi mesatare të lëndëve, tu kemi mesatare në klasës, edhe këtu që ju thash atë pjesën që kemi shembul një të dobët do dale me të hjezuar. Kini kujde, sepse këtu nëse nuk e kemi background graphics, me thonë do dale komplet e barë. Do duhet të zgjedhim background graphics që të mund të na dalin këto hjezimet të cilat ne i kemi krijuar. Besoj se kjo pjesë është e qartë, tani faqen e dytë, çfarë kemi? Kemi këtu komplet pjesën ku kemi rezultatet se cilën lënd, sa 5-sha kemi, sa 4-sha, dhe me thonë qëfar notash kemi edhe në zonësit. Edhe këtu e kemi opcionin, shikoni opcionin për datën në lartë, që duhet këtu të ndryshëm, edhe shikoni këtu të shënën 31, shkën print, të zmadhojmë pak që të shifni se qëfar kemi. Kemi numrin e nëzënësve sa janë regjistruar, të kemi mungesat, sjelljen, të e kemi që shqipe sa 5-she, kemi sa 4-she komplete dhe mesatare në lëndës, të kemi numrin e sa 5-she ka komplet, kasën gjithë lëndët, të e kemi panotat të dopta me 5 sa nëzënës kalonë, gjithë se 10, dhe me thënë 1 me shkuj dhe 9 fembra, edhe me të dopta kemi, në me thënë gjise 6, 4 meshkuj dhe 2 femra. Në me thënë kret punën që duhet ne të bëjmë, e bënë kompjuteri vetëm në momentin që ne i shënojmë tek raporti klasës e përcënë raportin e klasës. Kalojme dhe njëherë te paneli, kemi numërin e nëzënësve, këtu kemi te orari njoftime dhe këtu kemi njoftim, qëfar deshat të ndërlidhem, edhe me pjesën materialin studimor, ju mund të shtoni materialit tuaja personalit të cilat do një të ruani, tabelen njoftimeve, këtu do administratorët qëfar njoftime do të vendosin
Në bazë do me thonë do të regjistrojnë do të dalin edhe këtu. Mesajet faktikisht mund të komunikojnë me mesajet, mirë po tani pasi që komunikojnë me e-maila nuk në duhen, mirë po e kemi vetëm si opcion. Kjo është ishte saj përket komplet aplikacionit për përpilimin e raporteve, kurse nga raportet të cilat ne do t'i regjistrojmë, këtu se cili ku e star klasë, më sëndi shumë thjesht do të ketë edhe qasje pedagogu i shkollës dhe në mënyrë shumë atë letë do të ketë raport të detajuar për gjithë shka faktikisht, për se cilin klasë, për se cilin lanë, për se cilin profesor, e kështu me rrath. Faleminderit që kishit durim të dëgjoni këto disa minuta.